.com. Protesta e djeshme e opozitës në kuvend, aq sa Partia Socialiste ka kërkuar përjashtimin e 29 deputetëve. Pra, protest, po e quaj unë, po ajo që pam dje për shembull ishte kaos i krijuar dhe përplasje me gardën, por edhe protestat që ka paralajmëruar zoti Berisha. Ju në shkrim, madje që në titull thoni nuk protestojnë për Ballukun, por për Saljanin. Po patjetër, fillojmë me kaosin që edhe ju përmendni, kaosin e djeshëm në parlament. Qytetarët shqiptar do donin dije një opozitë e cila të fliste me qetësi, një opozitë që të tregonte dhe të evidentonte gjithçka sipas saj çfarë ka ndodhur, çfarë po ndodh dhe çfarë pritet të ndodh. Nëse do ta kishte shqetësimin qoftë Ballukut apo qoftë problemet e tjera siç është problemi i Akshit, afera korruptive e Akshit apo afera të tjera korruptive. Opozita në vend që të tregohet e arsyeshme, në vend që të përdori të gjithë këtë municion në thonjza që ja jep edhe prokuroria e posaçme në këtë rast që mund ta kapitalizojë politikisht, opozita zgjedh të bëjë këto shfaqje që edhe ju po i tregoni tani në ekran, të cilat nga njëra anë krijojnë vetëm konfuzion te qytetarët shqiptar, nga ana tjetër askush nuk e merr vesh se çfarë ndodh dhe se çfarë po ndodh. Kjo nuk është rasti i parë që kjo opozitë sillet në mënyrë të tillë në parlament dhe mua më rezulton që sa herë që kjo opozitë ka probleme të brendshme në këtë rast, sepse ju kujtoj dhe ju do ju sill në vëmendje që vetëm pak kohë më parë opozita është ulur me majorancën, qoftë dhe kanë rënë dakord për të shqyrtuar qoftë reformën zgjedhore, qoftë reformën territoriale, pra ato kanë gjetur një lloj dakordësie midis njëra tjetrës për të vazhduar dialogun politik, por në momentin që shfaqet Saljani në këtë skendë, në këtë panoramë të madhe të politikës, atëherë opozitën e shohim tek këto sjellje kaotike në parlament. Pse e bëjnë këtë? E bëjnë për të treguar asaj pjesë të opozitës dhe asaj pjesë të militantëve që u kanë ngelur që opozita e vërtet në këtë vend jemi ne dhe askush tjetër nuk mund të ndikojë, nuk mund të interferojë dhe nuk mund të ta kapitalizojë opozitën pa lejen e leadershipit, në këtë rast pa lejen e Sali Berishës. Gjithsesi, Berisha ka paralajmëruar për protestën e 22 dhjetorit, madje sipas tij mund të shkohet në skenarin edhe në grevurie. Po nuk është ere parë dhe as ere fundit mendoj që paralajmërohen skenare të tillë. Ne kemi parë dhe në të kaluar paralajmërime edhe më të rënda, kemi parë që do rrëzohet qeveria me revolta, kemi parë që kemi parë shumë në këtë vend, po mos ke shënë gjatë asaj periudhe në Shqipëri dhe kur dëgjon lajmet ose kur dëgjon kërcënimet ose kur dëgjon ato se çfarë pritet të ndodhi, edhe protesta 22 dhjetorit në gjykimin tim do jetë një nga ato xhirot e shumta siç ka treguar kohët e fundit Sali Berisha, nga ato xhirot e fundit në bulevard. Problemi është që fatkeqësisht brenda asaj partie askush tani më nuk po gjen kurajin dhe guximin që ta vëj Sali Berisha përballë premtimeve të tij të para 3 viteve që do marrin fund ato protestat e xhiros bulevard, do rrëzohet qeveria me revolta, do rrëzohet qeveria me revolucion, sepse jo që s'ka ndodhur, por siç po tregojnë dhe faktet, nuk kanë shanse që të ndodhin, pavarësisht po them edhe një herë tjetër që prokuroria e posaçme dhe gjykata e posaçme po bëjnë gjithçka kundër kësaj majorancë në një farë kuptimi. Nga njëra anë opozita bën politik me akuzat e prokurorisë, nga ana tjetër e quan atë organizatë kriminale, kreun e saj deri tanishëm Dumani i ka vënë epitete nga më të ndryshmet e tjerë që i dini edhe për gjykatësit. Po sot pati le të themi deklarat tjetër zotit Berisha, përgëzoi tha për rastin Ballukut prokurorët. Pse ky reagim? Se SPAK-un e ka quajtur skap. Ai SPAK-un e ka quajtur organizatë kriminale, pra kur organizatë kriminale në një organizatë kriminale nuk ka vetëm një prokuror kriminal, është një organizatë që bashkëpunon me një tjetër. Por Sali Berisha është mjeshtri i këtyre kapërcimeve, është e qartë në situatën ku jemi, duke sikur është Rama ai që
po e atakon dhe po e sulmon prokurorin e posaçme, duket sikur Berisha tani ka dalë në krah, kërkon ta kapitalizojë pra këtë lëvizjen e prokurorisë posaçme, por sigurisht njerëzit e thashë pak më parë, këtu kanë qenë, këtu kemi qenë, dhe Berisha du ta shohim, ai nga njëra anë e përgëzon punën e prokurorisë posaçme, pastaj nga ana tjetër i mbivendos të gjithë kësaj çështje, ato krijimet e tij të fantazisë së tij, që pastaj nuk kuptohet me se ku fillon e vërteta dhe ku fillon trillimi